Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Dëshëroni që rape dhe roba të barda si bora, futini në këtë përbërje dhe do shpëtoni. Nëse do pys një mamat se cila është gjë më e vështirë në larin e veshmbathjeve, do të bashkojshin një zëri në një pik të përbashkët larja e qërapeve të bardha. Ash më tepër kur kanë fëmi shkataraq që i hedhin vënd e pa vënd, por ne të rriturit nuk mbetem i pas. Pirku i qërapeve po shkrevatit apo në koshin e robave të palara, është një sfid më vete. Produktet larë se jo gjithmojnë arrinë rezultatin e duhur, por këshillat e gjyshes janë të pagabueshme. Njuni me metodat naturale, për larin e qërapeve të bardha dhe praktikoni sa më par. Uj i vakët me krip, kjo metod ka funksionuar dhe të të funksionoj gjithmonë për larin e qërapeve të bardha, sasine për caktoni si pas dëshirës. Ajo që duhet të bëni është shumë e thjeshtë, futi një qërapet në një enë ku ke një hedhur para prakishtë, uj dhe krip dhe lërën një aty për disa orë, Më pas mund t'i lani me dorës në lavatrice, me qfar dëlloj detergenti. Uthull mollë dhe të bardhë, e dim që uthulla e kuqe apo ajo e mollës janë të preferuar atuaja, Por me sa duket, uthulla për uthu rrushit të bardhë është aleate për larin e qërapeve. Për një mas me 250 ml, uthull rrushit të bardhë, dhe një litër ujë të ftot. Shtoni bronda që rapet e palara dhe lërni për 20 minuta. Më pas kaloni në lavatrice dhe do të duken si të reja. Sod buke Soda e bukës është një produkt i përgjithshëm, por përdorimi i saj në larjen e rrobave mund të rezultojë më efektiv se vetë detergjentët larës. Kryoni një masë me sot buke dhe lëng limoni të freskët. Raporti duhet të jetë 100 gram sot buke me 100 ml lëng limoni. Pastën vendoseni, në vendosteni, e njoma, lëren i 10 minuta të pushoj, theksojmë që nuk duhet të shtoni uj. Më pas, lani në makinën larse, për rezultatet më të fortë, shtoni dy luk gjelle kras të të robave dhe do të mahniten nga rezultati. Të gjithë kemi në dolapin ton roba të bardha që i kemi blerë për t'i veshur në takime ose gjatë ditëve të verës, por me kalimin e kohës, ato kanë fituar një nuancë pak të verdhë. Nëse jeni të panjohur me mënyrën se si ti bën një ato për sëri të bardha, ne mund t'ju ndihmojmë. Kë artikull ofron gjasht mënyra natyrore për të zbardhur robat duaja, pa përdorur kimikat të dëmshëm, ose agent zbardhues. Përdorni zbardhuesin e fundit. Djelin, pasi të keni larë robat duaja, varni ato në një telë robash dhe lërin i djelin të bëjtharjen. Rezet e djelit do të zbardhin robat duaja pa erë, dhe rezishet të zbardhuesit, Kjo ndohë se pse rezet ultraviolet të djelit, thujen lidhet kimike në njollë, duke bërë që njura njollave të zbehet. Kjo është i njëti veprim që kryin agentët kimik dhe zbardhues. një zhytja agrumesh bën pun. Lëngu i limonit është një zbardhues i shkëllqyëshëm që mund t'ja për robat të bardha me një shkëlqim të ri, dhe ju nuk rezikonit të izbar një shumë si që do të bënit nëse do të përdornit një agendë zbardhu e skimi. Përzini gjusë më filgjani me lëng limoni dhe ujtë të nëzet. Përzini mirë dhe zhyti një robat e tua në të për një orë apo brënda natës. Hiqë një robat nga përzirja dhe hidhe një pjesën e mbetur të saj në lavatriqen tuaj dhe la një roba të ues t'i që bënit normalisht. Lëngu i limonit mund të përdore gjithashtu për të hequr, njollat e ndryshkën nga veshje të uaja. Vendos një lëng limoni mbi njollën e ndryshkut, dhe së përkate një pak krem tartar mbi lëng. Fërkoj një solucionin mbi njollë dhe lërë të qëndroj për e 30 minuta. Njollat duhet të shduket, më pas lani normalisht, Shtoni një doz uthull të bardh gjatë larjes. Uthulla duhet të jetë shoku më i mirë i robave tuaja. Nga zbardhja robave dhe heqe anjolave të vështira, deri të deodorizimi, uthulla mund t'i bëjt të gjitha këtë gjëra dhe shumë të tepër. Për të zbardhur roba tuaja të bardha, përzini një të katërtën filgjan lëngë limoni, me një të dytën fil gjanë uthull të bardh të destiluar. Përdoni këtë zgjidje si një alternativë ndaj bardhuesit. Nëse keni roba me erë, ju mund t'i deo dë orizoni duke shtuar një gotë uthull molë në rondele gjatë ciklit të fundit të shpërlarjes. Shtoni sot buke në lavatricën tuaj. Soda e bukës është kimikisht shumë e njashme me sodën larse dhe për këta arsye mund të përdorit në mënyrë të ngjashme. Soda e bukës është gjithashtu një deodorues natyral, kështu që rrobat tuaja jo vetëm që do të jenë më të ndritshme, por gjithashtu do të kenë një ndjesi shumë të freskët. Soda e bukës është gjithashtu një antiseptik i butë, kështu që rrobat tuaja dhe makina juaj larëse do të mbrojnë nga rritja e baktereve përdo një detergent natural të robave. Ndërsa shumica prej nesh, kemi rritur duke njohur vetëm detergent kimik, sot mund të blejmë edhe ato natural. Ata janë të përbër nga enzima bimore dhe minerale naturore, që pastrojnë në mënyrë efektive si vëlezri dhe motrat e tyre sintetik. Në një anë shumë pozitive, ata nuk janë aqë të hashë për në pëllhurë, sa detergjentës sintetik që mund të zjatin jetën e robave tuaja të dashura. Si do qoftë, pjesa më e mirë është ato janë biodegradueshëm dhe jonë dotës, ndryshe ka detergjentët normal që ne përdorim. Blu është e barda e re, blu e dhe e verda janë gjyra plotësuese. Pra shtimi një lungu blu kompenso nuancën e verdë që mund të kërmarë roba tuaja. Ndish një udhëzimet në paketim për të shtuar lëngun blu. Shtimi vetëm një të katër të në një luge qaj, në një të te në një luge qaj, duhet të bëj hilen. Këto janë mënyrat më të thjeshta për të zbardo robat. Të gjithë kemi robat të bardhe në dollapin tonë, që kemi blerë për t'i përdorur dhe thjeshti kemi haruar, dhe më pas ato kanë fituar një nuancë pak sa të verdhë. Këtu do të mësoni më njura se si t'i riktheni këto roba në gjëndjën e më parshme. Përdori një dilin, pasi t'i keni larë o robat, vajni në një varsë e robash dhe linje që dilit t'i thaj. Rezet e dilit do të zbardhin roba tuaja pa erën dhe rezicjet e zbardhjes. Kjo ndo sepse rezet urtëra vjotës të dilit prishin lidit kimike në njollë duke bërë që njura njollave të zbehet, një agrumi i njohër shpesh bën hile. Lëngu i limonit është një zbarduës i shkëllqyëshëm, që mund të ja proba vetuaja të bardha një shkëlqim të ri, dhe nuk rezikoni të zbardheni si që do të bëni nëse përdoni një detergent kimik zbardhues. Përdoni gjusë më gote lëngë limoni në një litur ujë të nëzet, përzini mirë dhe futin i robat në të për një orë apo për gjatë gjitë natës. Lëngu i limonit mund të përdore gjithashtu për të hequr qafe njolat të ndryshkut nga veshja juaj. Aplikoni lëngë limonin bë njolën e ndryshkut dhe lëreni. Njolat duhet të largohet, pas ta e lani normalisht. Shtoni një dos uthull të barë gjatë larjes. Për të zbardhur robat, bëni një zgjidhe duke përzirë një të katër të ngotë lëngë limoni me një të dytën filgjan u thull të barë përdorni këtë zgjidhje si alternativë për zbardhjen. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e pat video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj faleminderit